Në vjeshtë, qytetarët e Kosovës do të lëvizin pa viza. Këtë deklaratë e bëri kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Ky fundit tha se pritet që BE-ja në periudhën deri në 5 javë të konfirmojë se Kosova ka kryer të gjitha obligimet. Ne presim që qënë të BE-sh në periudhën dikun 4 javë bitu, e me tali shpesh të konfirmojnë që Kosova i ka kryer obligimet për liberalizim, pashtaj me këtë nuk do të që i marim e një avizat, du të jenë të kujdeshëm, liberalizimin, për shkak se qeverit veç mund të jenë kërkesat posashme, e Gjermanisë, e Francës, e Hollandës, e Belgjikës, e Austrisë, edhe do të jemi gjithë kohën gjeni karishmerije, mi ju shpjegu qeverive respektabile, popujve, tyre venave, ministrave të mbrenqëm, me i furnizu ata me qka ju nevojitet me tregu sa e pjekun e sa serioza është Kosova, në në legjë dhe sa me përgjësi e merë këtë të drejtë. Ndikon ka vjeshta, shpesaj, nuk po jetë data që mund të thënë që po ndërhyjnë data tona, po ndikon ka vjeshta, shpesaj do të thëjmë vjeshtë. Në linje me kryeministrin Haradinaj është edhe ministra e Integrimeve Evropiane, Dhurata Hoxha. Ajo ka premtuar se deri në fund të vitit do të liberalizohen vizat për Kosovën.